Në kishën katolike në shtoj, u mbajt meshe e traditshit të Pashkëve, që shënon fillimin e misterit të mundimeve, vdekjes e ngjalljes së Jezu Krishtit. Ejtja e madhe, si pas kishës katolike, karakterizohet pikrisht nga darka e mbram, themelimi i Eukaristis dhe i meshtaris, me thyrjen e bukës e me verën. Krishti paralajmëron flijimin e ti për të gjithë njerëzit, kalimin nga kjo botë tek ati qiellor, ai është qingji i Pashkëve për t'u flijuar. Ngjarjet e traditshit të Pashkëve i nxisin të krishterët, si pas shembullit të Jesu Krishtit, të bëhen apostuj të paqes në një botë shpesh të dhunshme, të pa aftë për të falur e për të dashur. Me të ejtën e madhe e të shenjtë, e një orë edhe si ejtja e mistereve, filloi traditshi i Pashkëve, që arrin kulmin në vigjiljen, natën e Pashkëve dhe pastaj përfundon me mbrëmësorën e dytë të së djeljes së ngjalljes së Krishtit. Kremtimin e kësaj liturgjie e kryesoi im Zot Paljosh Gjinaj.